Transmetohet se një njeri nga populli Bani Israil, pra populli Musës a.s., ka qenë shumë njeri i dhonë pas namazit, pas ibadeteve, pas dhikrit Allah Gjeleshanu. Në të njëjtën kohë ka qenë një tjetër njeri që ka qenë i shfrenuar shumë. Ka qenë i shfrenuar. Dhe kur vdiqen, vdiqen të dytë me një kohë. Hazreti Musës po i shpallet dhe po i vjen po i thotë, çaj që ka qenë i shfrenuar ka shkuar në xhenet. Që ky që ka bëhë namaz, pra që ka bëhë dhikër Zotin Gjeleshanu, ky ka shku në gjehnem. Dhe po çuditet Hazreti Musa. Po çuditet. Si është e mundur kjo punë? Dhe po shkon tash çështjen po merr serioze dhe po shkon te shtëpia te këtyne. Po shkon po e takon bashortën e këtij që ka qenë me namaz, që ka qenë me dhikër. Dhe po i thotë, oj filone, çysh e ke njof burrin tënd? Thotë e kum njof si njeri i namazit, si njeri i dhikrit. Po diçka më shumë, thotë jo çe kaç. Hazreti Musa nuk po qetësohet me këtë përgjigje që ia dha. Tha, më trego Allah ile mos ka thonë diçka më shumë. Tha, po, tha, e ka thonë edhe diçka. Çka ka thonë, kur ka ra me fjetë, ta në gjumë, ka thonë, ah, si kur të ishin të vërteta këto që po i thotë Musa a.s. Para mendoj e vlezër të nërumë, ka bon namaz, ka bon dhikër Zotin, i ka bon tonat, po në fund, kur ka ra me fjetë, ka thonë, unë pi bëj këto, po mu paskon të vërteta do të ishte e mirë kjo punë. Pra tjeshtë nuk ka besu në to, nuk është bindë në to. Dhe Musa a.s. largohet prej asaj shtëpie dhe shkon tek shtëpia tjetër e të këtij, çfrenumi që Allahu po e lajmëron që këtija ka fal xhenetin. Dhe po i thot bashortes tij, po i thot, "Çysh e keni njoft burrin ton?" Thotë, "Kum njoft njerë i shfrenum, ka ardhur vonë në shtëpi." Po diçka më shumë, thot diçka më shumë s'di. Thot, "Jo, jo, ka diçka më shumë." Thot, "Po, ë, diçka ka më shumë." Sa herë ka ra me flet, ka thon, "La ilaha illa Allah." Falënderimi i takon Allahut që na ka pru Musën në mesin e popullit ton. Që kjo fjalë ja ka dhonë xhenetin këtij personi, pse se me bindje e ka thonë. Na herë vllai i dashur ti, na herë nëse nuk vish me bindje me fal namazin, ta harron ti që fiton prej atij namazit. Ta harron që fiton ti prej haxhillëkit. Ta harron që fiton ti prej kapuçit. Ta harron që fiton ti prej mjekrës. Ta harron që fiton ti prej sineteve që mendon se i bën ti kur ti nuk i thua ato me sinqeritet dhe me bindje. Dhe me besim të plot dhe të sinqer që ato janë të vërteta, janë hak. Sërse nëse nuk i beson ti këto që janë hak, atër faktikisht ti nuk ki gjo prej tyne, nuk përfiton as gjo, nuk ki dobi prej tyne.